Hevzi Duraku i lindur në vitin 1964 në fshatin Breznis të Malsis Bujanovsit është mësafiri radhës në një jetë në arsim. Jeta dhe veprimtaria ti kushtuar arsimit, sidomos në Malsin e Breznicës, ishte jashtëzakonshme. Në atë pjesë ku vuajtjet dhe skamja mbretronte, ai gjeti mundësinë, zgjidhjen dhe realizoi ëndrat e tij. Në vitin 1951-52 regjistroi shkollën fillore në fshatin Breznicë. 4 vitet e para i përfundoi aty, për të vazhduar më tej 4 vitet e fundit në fshatin Muhos. Më pas në vitin 1959-60 ka vazhduar shkollën e mesme normale në Gjilan. Ndërsa, në tërko, kur edhe punonte si mësues, regjistroi Akademinë Pedagogjike në Gjilan. Mirë po nuk ndaloi vetëm e kaq. Mësues Evziu regjistroi shkollimin e lartë grupi matematik-fizik në Prishtinë, ndërsa në vitin e fundit u transferua në Gjilan. Shkollën fillore e kom fillu në 51-shin thame dhe 4 klasi kom kry në Breznicë. Pastaj kemi vazhdu në shkollën 8 vjeçare, që nuk e kemi pas afër, pa kemi pas në 6 km kom kry në Muhovcë. Në Muhovcë. Pastaj, mas e kom kry shkollën fillore, në Muhovcë jemi regjistru në 59-60 në shkollën normale. Atëre ka pas projim pranus prej matematikës, gjumështive dhe kulturës mësikore. E kemi kry ato me sukses, edhe kemi vazhdu deri në 1965. 1965 kemi diplomu. Normale. Në shkollën normale, dhe kam susis. Para se të mërim andej, të jesim pak të 4 vitet e fundit shkollës të djeqare. Si ishte ajo periudhë? Si udhtojshit? Udhtimi ka qenë komb, ka qenë shumë i vështirë. Nuk ka qenë sukursot rrugë e gjëra, po ka qenë rrugë shumë ngushta. Për rrans të malit, Breznicë, Muhoz. Bilëm ka qenë një rrugë shumë ngushtë, shumë herë, ishte akull, arshiqme dhe bishme në lume dhe bëgjë, 10-15 metra zhagë, edhe u vrashme edhe, që që ashtu. Gjdo dit e bëshit e shumë? Gjdo dit të poshë për 2-6 km tutje edhe mrapa 6 km, a gjithsej 12 km kemi bo. Po qka ka qenë ma shtire? Ka qenë alo ma shtire, kemi tenë zdozë. S'kemi pa shka me matë, ko. A besoni që në kohën e vjeshtës, kur binë të brime heret, ne imi shku të dathën. Imi shku të dathën që ashtu, edhe shpesh u këthëshmi vrapa i këthëshmi tragjet e tona. Beso, tragjet e tona në për brima, dukur bjen vesa brima. Ato, që ashtu po, se kemi ndarë. Asë nuk nërshme, nuk i dipë qysh, dhe ju adaptumë kushte e kohës. Edhe që ashtu e krytëm plot, 4 vite, në atë ko s'ka pas autobus, krejt në kam, edhe mësust, edhe në kam, ka qenë levisja e përhershme. Po, ja dullum, edhe më kushtet fshira, sot jemi mësu, nuk i në vjen edhe diska më konë e fshtirë, si në përkujtohen ato gjonat. Në do këtë shumë e fjerë? Shumë fjerë, në do këtë shumë e minë krasë me të përpashmën. Me këtë kushtet fshtira, vullnetit, zimi, dëshira, ka qenë shumë. Ka qenë shumë e madhe. Pastaj kalojmë tek pjesa ku thanë se keni vazhdu shkollën normale 5 vjeçare në Gjilan. Si ishte ajo periud? Ajo periud ka qenë bujagje fështirë. Edhe në atë kohë kemi udhëtu në kam, Breznicë me një shok, që i kemi pas 3 imi konë, po ma shumë kemi udhëtu me një Gjemaj Ramizin. Breznicë Gjilan, krejt në kam, për në atë kohë kemi odhëtu qëtunin dhe dilën. Mos jo kryke, në mësimi, në mërshmi rrugën, për në ishmi mas ditë, shumë në shkollë, po kërë këthëshmi mas darë, ke ku me ditë kërë mërishmi, as orë s'kemi pa. Kërë shkushmi shpesh, ora në atë kohë dhe s'kemi pa, se në familje, një nona jeme në gjera, hajde, pësik ishmi ra, e majnë më kujtuhët, hajde se me shku në shkollë në Gjilan. E jemi njësë, këmë shku e këmë
thjellë, kur jemi shku të crepi, është një qeshme ati që majtë, edhe kemi ra me flerë. Patrola, policisë, o koni zeshë, milici e gjatë, ka arën kamve të në mëshonë kështu, në këso në gjumina. Qka ka, qka jeni të bukë këtu? Në jemi në zanë shku, qënë, se paski ra në barjo i një trije, është për shëndet në dika shumë kekë, e u qëmë, kara patova, jo ka të bërçani, po, udhës, ma shkurt, e konsht kjo, që të pjethojnë kjo kualë, ku për ujnë shti në gjilën në kodër për lepnicës, kjo. Po, po. Që e kanë qelë një hotelërie, e shka për ujnë atë e dhe falë, e në rikë për lepnicës, në gjilën, ka buva, kina, ka qelë në drita, në gjilën, kemi ranë, kemi fletë, me njerë mazdarë, kishmë, ishim pas njësë, nuk e kemi ditë të në kopo njësme. E ku banë ishit në gjilën? Kemi banu privat. Privat, kemi banu në privat, atë në tërë s'ka pas asë konvikt, ja s'ka pas konviktin atë ku, kemi banu privat, u është mi 4-5 shok, edhe qashtu e pagu është mi banesën, në atë ku ka 50 banka me banka, e të ishin me. Po si ja dilëshit për shumë? O ja dilëshmi në kushtë shumë të shtira, tola s'kemi pasën, ku me ditë sa, a petë unë i ku pas pak më mirë kushtët, se do vlazën puna ishin, edhe nuk më kanon kur në bukë s'ku mbajt për shpijës, a shok tjetë kretë strajca të shpijë, bukën e ftoft për një aftë ditë. Bukën me vetë? Bukën me vetë, i bine më bika e bukë kështë i ftoft, ke oko një bukë ma vrukët, po shumë ka pas një shije. Shije, dhe në hanë këtë bukën e furës, shokve, amna do gjësi, si di në vike diqishë ma mirë. Por, ka ndodhën që kërëllëshme për shkollës e mërshme një bukë, e ndashme 4 vekt, a janë i bike një e katërta. Një e katërta i bjenë fartal këte që i thonë. Edhe në tërë që këshme në banes, atë bukën e hajshme. E të në mo, i jeshme së mu këthyë dhe një herë, mu këthyë dhe një herë me ble, pare ku me marë. Do me thonë, që ashtë e kemi kadu kohën në kushtet të shtira. Ndo kështë edhe s'kemi pas, nga një herë, hajshme dhe shpurrije, laklaje. A di pjesorit ku gjoshme në fërë, o ku banesh me ka pasë një plak, e ka pasë një arrat, i ka pasë porrit, i ka pasë lagnat, me një azidinit mësus, më shkushmi edhe porrit dhe lagnat, i hajshme pisuni. Po, përndër, qëto kemi, me vujtë, mja. Po që ashtu në kurs të shtira, kemi punu. Kemi punu mësimit, nuk e kemi nda, kemi qenë shokë të mirë, banojsh me bashkë, njoni e lezoj ke fizikën, qëtë të historien, e që kështu të nga dyshë me qytetë, s'kishmi zjarë, hajde dalmi në për qytetë, me bo këshën në kortë, edhe i përsishmi kitë mësime, ti shka lezove histori, një herë dy, hajde shtë ti spigo, hajde ti shtë ti spigo, si cilë e spigo i kekë, që në esër me shku të përgaditën, kur të nga pishin profesori, për që të në lanë, qështu kemi bona, po kemi ba dhe pizori, se s'kemi pa zjarë, ku me nejtë aty? Hajde dalëmi në kohë edhe i përshqit në mësimet, po imi kënë të mija. Zëtëri Evzi, pastaj ku vazhdua shkollimin e lartë? Ka viti 66 qërtu e marrëshë që këtë shtëpijen. E merë një shokë, ta përse s'peri i zonë shkollën në natë kresor, grup i kresor, ta shtanë ndërtu, me njëherë me shku me jesu shkova, për një afat e gjyshtë e biti isa, normalisht, qëra, pedagogi, psikologi, këto, shka janë, pedagogjike në imi kohë shumë të forë. Kemi këllë shkollën nërmale. Në Gjilane vazhdu, ta? Në Gjilane, në Gjilane, në Gjilane, po me ndenë shkollën në nërtë grupë i klasorë. Klasorë, pa. Ato shkollën me provime, edhe kështu. A ma në silin vitë? Po, vitë së po më kujtuoli shkollën në altë, vëla. Do me thonë, ju nuk pauzut hiqë në basë nërmales? Ja, pa. Qati ka 66-ta, e ku më 76, në qatë ku, qatë i më 76 o kryrë. Të në ku më vazhdu këtë grupa matematika, qatë e para 90 edhe këta e ku më kryrë me korespondencë. Pastaj që ta ndodhi? Si ishte ajo? Pastaj ndodhi unë në 65, 66, në më hafës konë fillu punë, në atë ku. Edhe unë jëmë konë kretë, kretë jëmë konë i lidhën, edhe me punë, po edhe
me shku në Gjila. Në basë normalës ti automatikisht je punësua? Po, jo, mi një herë, më kanë prit në atë kohë, s'ka pas mësus. Po, s'ka pas kuadra? S'ka pas kuadra, kje kanë njësë para mu, jenë konë pa kualifiku në atë kohë. Këto jenë kualifiku mas neve, u konë u pa të hapë shkolla dy veçare. E mramjes, e këto shkojshin e për kurse pedagogike, edhe këto ana regulisht. Në 65-ën, dhe të parin, 7-orë, 65-ën, kam fillu në muhoz. Kom në nëndën e matematikës dhe fizikës. Pas ta një mas një dy vite, shkova dhe në Prishtinë, apet jom këthi në muhoz, kom përnu në klasë në alta, u kon një drejtor një vlau dhe më lau, një dhe në më lau, më thike, i pi kretë lanë, qësë mu i kretë lanë, një dhonë, të kësike, pse e normalisht i regull, a hapi gjithë kjo. Edhe unë këmë dhonë, pas taj frëngjështë këmë dhonë i vetë, këmë dhonë kemi, këmë dhonë kulturë, muzikorë, një, si normalista, si këshëm përma, ma të regull të kemi pasë ma fësimët, shumë të të. Po, gjithmonë, shkaku i kuadrave, keni zavendësu këto... Po, edhe kështu, në 73-ën, shokët, më zgjodhën në ndimë strejtë të shkollës. Cilës shkollë? Shkollës A, muhoz shkollës Migjeni. A fjallën këtë, unë të të shpreja ditë, se neve në ka dalë shumë Migjeni. Kjo shkollë është Migjeni. Kjo ka qenë shkolla fillore, 8 klasje, po paralele andarë e muhozit, se shkolla A është muhoz. Këto në periferi, këtë thyrën e... Të e në këtë paralelit të ndara... Kretë janë, ashtë njët, nuk janë të panvarë, në këtë janë të ndara, nuk janë të panvarë. Edhe sot e kësaj dite? Edhe sot e kësaj dite, nuk janë të panvarë. Na trego pak për vështërsit asaj periudi, sa keni pas probleme nga shteti i Serbisë? Na si normalista, kër e kërim shkollën, nuk kemi pas edhe një uri për politikë. Neve në ka interesu vetëm përparimi i procesin mësimon. Asë dishmi shonë komiteti, asë dishmi shonë këtu, fortë edhe shme interesuki. Neve e pak me kërë shkollës është vetë punojnë me nëzantë të arrim rezultat. Të arrit një nivellin e arshtimit? Nivellin e arshtimit, rëndësit dhe veçantë i kemi thonë në përparimi i procesin mësimon. Së në ka interesu fortë. E më mënë të mëna, u kërkoke që me hi në partijin komuniste. Deshë të që nëse të dojnë me hinë punë, mune e sënë pranun, e thash pëse sënë pranun, e tha nuk je nepodomër, se ku kjo është atë fjana nepodomër shka është. Rë pithon të një shokut, e Ramadan Sahitit, dhe shketë të rejtor të në është i ndjenë, thash më është kësve kuptoj, tha nuk je ngritun ideo politikisht, për shka duhet më gona në ideo politikisht, kesh ka Po dhe i, po që, e të ndërkohë të na pranuhën, nuk kemi pasë, në të kohë kur kemi fillu, a ma vanë, kemi pasë. Si për shambull qarë kemi, qarë ka pengu? Që e shakë në ka pengu, mas demonstrata 68-it, edhe në 31-it e të, lindi kiameti, filloj, për shambull i diferencimi, me gjuku demonstrata, që ishë me gjuku? O boke për shembull ja shtetit një demonstrat, ja kanë marrë pjesë fshatat juve, ja kësaj komunës Bujanosit, mi gjuku. Po që ishë mi gjuku në ku e dim shka kanë bo ato, e dyta dishmi shka kanë bo, po ka kërku drejtat e veta. Kështu që imi konë halë. Po kemi pasë edhe vështërsti me tekste shkullore. Me tekste shkullore kemi pasë. Kanë malësi ka qenë varëfri. Ka qenë varëfri e madhe. E të ashtë në zonë si të kam pasë pare me ble tekse të reja, po kam shku për shemëll i kam ble pe kolegve që e kam kry shkollet klasët e maherëshve. E ato tekste, shumë tekste nuk kam pasë kore, nuk kam pasë edhe fotografinë e titës. Se ishke dhe domozdosh me fotografia titës? Fotografia titës, a tekst që nuk e ka pasë fotografinë e titës, ka qenë ku shumë fështirë, në shkuzon me pas pa qenë fotografia atitë. Edhe që kështu, shkojshin lejmërojshin. Për shemën, në zonë si i hërziut, shemën të manëmi, e ka një tekst nuk e ka fotografinë, mullë.
E kush i lajmërojke? Kush i lajmërojke? Ka pas edhe pjesëtarëve. Edhe pitonve ka pas që jun kon bashkëpunëtor. Po, e vishin atë, kur vishin, që tekset e vjeta i kam ble. Po do të me pas, po do të me pas, po që varfrije madhe, s'kam tolla. Jo personalisht, nga i sigurojshit? Po, ne i sigurojshmi në të kohë se enti pedagogik ne kemi pas. Po, mas një kohë këto tekstet i përkëthishin me plan, me planet të Serbisë. Që e jonë konë pak gjymë ta në atë kohë, jo pak po shumë ka qenë për shemë në quar Shqipe, këta shkrimtarë, lidasht, kur shka këzumë i përmenë, këta në kulturë muzikore, me mësu në kangë sërbesh për shemë në ti, që i ki që ka që kangë, sërbesh për kulturë muzikore, e Shqipës me pas, dhe një kangë, e kështu, po na, u gjinshme, pi Kosovës, edhe kështu nga njerë vetë, nga njerë kështu, apo kuptonë, po në kemi pas frikë edhe pishokve. Pastaj, u ko shumë shtirë me vishë, dikush dhe robe ku që zi, dilëshin dikush pi organën, edhe përshemën cilin zanë, pëse e ka vishë kjo, këto bërë shukë, pëse e ka pas këtë fanelë kështu, ku që zi. Vujtje ka pas, këtu i kemi pasë në këri për herë rëma. Të në Kosovë Republikë, të vidi hafishet ka shkërushit, dikush a ishtë një kjo organja, ku e dishme në shfarë politike. Për shemë ndë të shke shkolla, rrëthe për qarë këme hetë, mos përshkun disë kërë, ato kërë, të gjithë në Kosovë Republikë. Njerë më kujtuhët, shkum me sekretarin, e kështu ko një shqitore, dikush kërë, Kosovë Republikë. A e rike në gritare, unë e këmë marë shpuzën, e këmë lagë, kush ku e këmë shi. Mos dhvinë dhjim kush me gjokë, ka pasë edhe për njerë që pasë këmë trofë. Mire, vesh. E kështu në kanë sjetë, të lasha po kritë të në studentë. Studentë kërë bënë në demonstratën të njëshin. Filoj diferencimi. Mos mi përkra një student kështë pasë marën. Pjesa ka mëna skapë, o i plagumë, krisi kam jeti. Na ishë mjasimtar shumë, hajde mu diferencu, e qka bonëm na, e bonëm një burhri, se që më bishtë heqë, me marë masa kundër një përgjat dhe demit, o konë dhe, to të në, më paru konë mjasimtar i gjungës, se kushenin një atë keshëm që ka marë pjesë, në demonstrata. Edhe që qështu, u shu partia, për dhëtë të amana mama, në kanë ligjësu, dikën dhe. Tanë e ndryshoj pak? Pak, ndryshoj të në pak, situata me kohën pak dishka u bëshin, të shëta përmërsime dishka dhe, shkoj ke pak ka mira, po. Po ishke gjithmon penges shteti i Serbis për ngritje në arsimit në komunë? Po ka qenë se të punë, kësire, në Lugit për shemës ka qenë, po mas pari me plan programet të Serbis dihet që ka pasë. Jënë konë, mos me guzumbi për me, për shemë në imin e ndremjetën e nolin e shemë, po e marë së shkim për Shqipta. Zefzerimbe, aji, tjetë, jo, ka pas shumë, që ishtë ka pas, pengesa ka pas. Po, me kalimin e kohës, në prapë një shqytinë, za bëshme diçka, që ka shkryshme një sinë, si mole që shdo, mo? Keton shdo që të ndryshe, po, kemi bo edhe kështu. Sa vite punove në fshatin Mohavës? Ma që kom punu në Glasalta, tana është qëqëria arsimtar, u deshke një, pasi pedagog nuk kishte, atëre u deshke një ndimë drejtar, përshka numrit klasëve, ka pasë në 24 klasë, amo, në bëpërshqit kretë edhe marqin, në periferi e kom fjallë, që ka pasë shkolla në qarë, në Gjerëzërt, në Ramnabuq, në Mohavës, në Breznist, edhe në Breznist poshtë. Edhe atëre, u zhodhëm në ndimës drejtarë. Jo zamin drejtarë, po në ndimës drejtarë. Në Mohavës? Mohavës, po për... A më në basë, sa viteve? Mas një 4-5 vite që i bona përboj pune. E më zhodhëm në ndimës drejtarë. Atëre, drejtori shke Ramadan Sahiti. Se demire më lohë në shkojnë Brishtinë, edhe postin e mori Ramadan Sahiti, a e më tha, procesin pëse mori,
ti me marë e me hospitu në Paragon. Edhe gjithmonë me luftu për përparimin e procesit mësimor. Edhe unë këto e mora me seriositet, kështu që në shdo shkollë hospitojsa. Hospitojsa, kështërsa ligjërimin, arsimtarve, qendrimin, vijimin e nëzandëve, që është po shpjegon, që është e dihet s'ka ka, si është i pedagog i shkollës. Këto i kumkrimi në derë, edhe së në gjonë, është një shok që ko që mojë, është një shok të i risot së në gjonë të me folë fjallë. Sa mandate vazhdove këtë? Po, 10 vjetë isha, 10 vjetë isha në dimë të rektarë. Masa nej, pa vazhdu, pa ndërprimi e vazhdo, më vazhdojnë edhe 4 vjetë të rektarë. Kështu që në postë kom qenë një 14 vjetë. Edhe mos e kreva, prap u kreva vazhdimtore, u kreva më brezdit. Tani, në cilin vit u kreva më brezdit? E për më brezdit, së pun kujtojtë, u ku një mësuse. Po nëllë, që ati ka 86, amës 86. Jo më këthy, ishke një mësuse këtu, e mërtu me në muhovë. A ori të me janë njësën në muhovë, në krashtullëta. Mos e kisha kualifikimin edhe ashtu, rruga ishke njëjtë. Për thonë qëfësere, hajti në muhovë se unë e rashë në Breznit, edhe kështu të na. Breznit tepërme, apo të poshtë? Breznit tepërme këtu. Edhe dheri me 31 gosht 2008-ën, Hevezi Duroku ka qenë në shko. Dheri sa u përshëndeta me nëzantë, me shroka dhe me shko. Gjësej, 20 vite? 20 vite, 8 muje 30. Për brezin e ri mësues Hevziu mendon se kanë probleme me tekstet shkollore, thekson se nuk janë të përshtatshme. Mirë po, nuk anashkalon dhe faktin që angazhimi i tyre është shumë i vogël, krahasuar me gjeneratat e kaluara. Për të vazhduar bisedën për brezin e ri dhe gjeneratat që kanë kaluar nga duart e mësues Hevziut, ne u spostuam nga shtëpia ti në ambientin e shkollës fillore të fshatit Breznicë. Qëfar me ndonë ti për brezin e ri, brezin e tanishëm? Kanë mundësi për arsimin, për shkollim? Kanë gjitha kushtet? Po në krasimin eve që kemi pasën, këto i kanë, qenë këtë shnitë nuk shkojnë kombë. Pa taksi, në nxinan të tërgova që kemi shku. Në gjinan kemi shku në kombë 5 vjetë, jatë të nej, këndej, në kombë. E këto qësë kanë kushtet? Këto duhet shumë me qenë më larkë se na. Ta është koha dhe bashkore, mjetët janë të mira, atërë ka qenë mjetët ma primitive, sa dhe koha internetit, të, edhe mësimi është ma vizuela, ma kajponjo, për të dërshka tekstet shkollore, po më duke se nuk janë përshtashme koshiencës. Pse me ndoni kështu? Pse terminet nuk i përkthej përpara, kër i kanë përgatit tekstet, kër i ka përpilu, janë mledhë pedagogu, psikologu, mjeku, ja kanë adaptu një shqitë mësimore, koshiencës, fëmijut, amër i përthakon aji, ajo. Asat, qatë një shqitë mësimore në fakultet, veç mori në qesin fillore, për ndokë që janë gjera, duhet më shkurtu pak një shqitë, më thjeshtu një shqitë mësimore, me adaptu koshiencës, fëmijët, psiqikës, fëmijët, në zanësit, e kështu me ratë. Ju me ndoni se arsimin komunën e Bujanosit nuk është në nivelin e duhur? Unë për thonë, kështë në nivelin e duhur të qenë nuk është, dishka është, dishka dhe nuk është. Unë nuk muj me pajtu me kujdestarët e klasëve. A policia marë me në majtëren neve në shkolla? Policia ka rendi me qëtu jetë në publike me majtëren tjetër kune, jo në shkollë. Se tërë për shkollën dhe atëherë. Policia marë me mojtën, ku në drituria, ku është kujtistani i klasës, ku është këshili shka i klasës, ku është bashkëpunimi prind shkollë. Nëse këto nuk janë, kanë me në linë probleme delikate. A këto kënë janë funkcionojnë, nuk kemi me pasë probleme. Personit e këto janë shumë vetit kësi, të pimonit e duhanit, me jo folë kujtistani i klasës. Mardhonjët për sielet në shpinë, në shkollë, në rrugë, në aeroplanë, ku dënë thonë si duhet më sielë, me pitë duhonë, me
pi alkolike, me pi drogë, me pi këto jenë shpidash, thash, në për kafe, në për, ku këtë zonë prezonë, se ato me ba. E këtu, kur nuk është bashkëpunimi, shkës kome në ndohë, a ku është bashkëpunimi, shkollë prindë, të adishtë që këtu, kemi me pas probleme, as kemi me pas probleme, hiqë. Cili është dalimi mes mësuzve të atëhershëm edhe mësuzve të anëshëm? Po, mësuzve të atëhershëm ka pas nevojnë dhe shta edhe mi pri aksione, se s'ka pas kuadra, o kërdesh me majtë regjista, evidence, krejtë. Sot, për shembol, unë, këtu kërë kemi ndërtu në rrugë, edhe shka, unë e kom qenë, për shembol, ku majtë evidence, regjista e këtu. Sot ka plët, për shka me angazhu arsimtar, arsimtani duhet me lidhë vetë me shkollë. Me shku për shembull politika me në shkollë, për shka me hin politika në shkollë, i kemi njerëz të zgjedhur politikës, arsimtari duhet më konë për herë para nxënësit, po unë e kesh mbledhje, po ti ke mbledhje, po, a për nxënësit, para nxënësit si e arsishu, a e më zavincuaj, e të zavincuaj, po su kur ti me shku me zavincuaj një dishka tjetër shka, ajo, ajo është humbje, ajo shumë kesh në t'inkron për qësë pësimon, për qëto po thomë, që arsimtari duhet më lidhë vetëm me procesin mësimor. Zëtre Evzina, se të kishë dhonë mund si ja me bodi shka ma ndryshe në arsim, qëfar ishkon a i ndryshim? A i ndryshim kish më bo ndërgjegje me pas arsimtari për herë, prej ditës parë e diri ditën e fundit që përshëndetën me shkolla një. Ama aj duhet me të pasë i vendishëm, duhet me qenë i disiplinë në punë, duhet me pasë në dërgjegje, duhet me pasë autoritet ndaj fëmijëve, duhet me pasë ndaj familjes, ndaj shoqërisë, po dhe ndaj kombit, po dhe me pasë një kontrol. Kontrol, enti pedagogjik me ekzistu. Kur është enti pedagogjik, vjen më shpesh të di se procesi mësimor kishte më shku më mirë. Po nëse jo, këta spiotutën kërkujna, ndërgjegja të na nuk është në univers duhur. E kjo është e parapik. Por ndryshe, nuk kujtoj me thonë, po edhe kodrat të qihit nuk janë taft, nuk janë jo pikrin dhe shkolla private, jo s'di qka, jo s'di qka. A beson që 50% nuk e din që shkon së plan edhe program. E më në fletore në që shkon që aj plan. E që ti shkon program, e shkon planin me pyrë, nuk i din. A sot tërpa, a mësu që dhe në vetë. Plani dhe programi janë dokumente shkollore. Plani është kë. Unë përthom, plani është dokument shkollore, i cili përsakton landet pësimore, edhe përsakton fondin vjetur, torve. A, edhe programi është dokument shkollore, i cili përsakton rrëdhitjen e përmbajtjen mësimore të cilat duhet me shku. Pyet, sa nuk i din këta. Ndërgjegja ndaj punës dhe të tjerëve është zgjedhja që ne duam ose nuk duam ta kemi. Por në rastin e një mësuesi është ndryshe, sepse aty nuk ka zgjedhje. Aty je i detyruar. Aty mvaret e ardhmja një të ardhme dikujt tjetër.